Oké. Mirë, për pak fillojmë. Besoj do ketë do vide Mimi. Mimi është një trajneri nga Kosova, e cila do të diskutojmë bashkë në lidhje me problemet që biznesi ka sot në lidhje me shitjen. Po më kryesore e fare është biznesi sot ka probleme stafi. Kudo që shkojmë dhe kudo që takohemi me klientët tanë dhe me skillat e biznesit sot është që mirë, shumë mirë, trajnim stafin, po kemi problem me stafin. Na gjejnë një staf të mirë, na gjejnë një person hajrit, se dua ta punsoj. Unë kam shitjet në rregull, shitjet e mia janë shumë mirë, dua t'i rrisi qik më shumë, por më duhet staf. Sfida që neve kemi është në lidhje me stafin, pasi stafi është ai personeli, është ai problemi kryesor që kompanitë kanë, pasi kemi një sfidë shumë të madhe që emigrimin, do me zënë bëshkëriuar një mentalitet, ja dhe erdi dhe Mimi, hajde Mimi, mi se erdhe. Okay, Mimi po vjen. Hello, Mimi. Yeah, perfect. Hey. Përshëndetje, Mimi. Jemi ku jem. Si jemi gok, si mirë. U ritakua me shoqen e klasës pas 100 vitesh. Ha? Jo, më pak. Mos e egzageroa shumë. Kur ishim herë në fundit? Ishim tek teknimi, tek Ermalit, e MNF-ja, tek Kristalli, në Mars? Duket hera e fundit, kur jemi parë, ishte ajo ndeja që kemi organizu në lokalin e Ermalit, që ishte diplomimi jynë. Po. Ato që bëm ato projekte për 5 vite. Yeah. Yeah. E eksperiencë të bukur. 5 viteve dhe mimoza pas 5 viteve. Mimi e kemi nga Kosova, është trajnere prej shumë vitesh, merret me stafet edhe ajo, me shërbimin e klientit edhe me ato. Mimi, shiko, se më mirë se ti mund ta bësh, më mirë se mua ti mund ta bësh më mirë prezantimin e vetes. Ermir, të falenderoj për këshillat, thotë Ervin Kapa. Po, më Ervini, po. Ti duhet të vish në trajnim, vëlla. Falenderoj shumë, Ermir, për ftesën dhe besoj që sonte kemi se çfarë të ndojmë për audiencën tonë, timen edhe tëndën njëkohësisht, por unë paraprakisht kërkoj pak ndjesin, ndoshta e kom zonin e ngjizur se isha edhe smur, dhe por nuk thash jo, sepse unë i thash tas. Ja sa që shumë i mirë. Ka luftoni me mua, sepse kjo më bën të fort. Super, Mim, tim, ti sa po ki që merresh me trajnimet? Ko, që merre me trajnime. Fillimisht, jo marrë me trajnimin e stafit ku unë punoj në institucionin financiar, Agjencioni për Financim Kosovë, por më pastaj kam thyr ato barierat vetëmuret atë institucionit dhe tani kam kriju edhe kompaninë time me trajnime edhe trajnoj stafet në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë. Kemi edhe tek Art Home në Shqipëri. Po. Janë me të vërtet home, sepse atë njerëz si në shtëpi. Janë njerëz mrekullueshëm, që nga, më duket që nga sigurimi e deri tek personi kryesor, janë shumë të mirë. Edhe ka qenë eksperiencë fantastike aty. Kështu, Ermir, mirë me trajnimin. Kjo ka qenë një tabu, një temë shumë e vështirë të pranuar nga kompanitë. E le më që të kërkojnë vet ato kompani që të trajnojnë stafe. Unë po flasë ndoshta para 4 vite, 5 vite, kjo ka qenë shumë e vështirë, se tani njerëz kanë fillu më ndryshe me kuptu trajnimin edhe stafet, kanë fillu me i përqafu trajnime, sepse po e shohin se nuk është çdo gjë pagesa, por është zhvillimi. Kompanit ato të cilat e kanë kuptu këtë fakt,
po flas këtë faktin e trajnimeve, e kanë kuptu që pse njerëzit dëshirojnë të qëndrojnë të kato kompania është pikrisht të zhvillimi stafit, nuk është vetëm paga, por është motivi, është frymëzimi tyre, fuqizimi tyre, zhvillimi tyre. Edhe te kjo pjesë tani më po flas këtë vit ka qenë një wow i madh, ku vetë kompanitë më kanë kërku mimoza më duhet për me trajnu stafin. Definitivisht më duhet me trajnu stafin. Wow! Vetëm se po edhe këtu disa gjëra që duhet mi regulu, sepse ka një mindset ende i jo i përshtatshëm për trajnime, sepse edhe ju jeni trajnerë dhe tani më kuptoni çfarë po flas. Mendojnë me trajnu shembull stafin ermir, para dite me qenë trajnim dhe pas dite me dalë në punë. Kjo nuk është në rregull, kjo nuk është okay. E, si do, se këtë sfide kam edhe unë, sidomos me shqiptat dhe neve kemi një gjë që nuk mund ta mbyllim dot biznesin. Edhe normalisht mënyra se si unë i bëj trajnimet, i bëj të tilla që i bëj të shkurtra, nga 4 orë, nga 5 orë, dhe jap mundësi stafit që mas dite ose para dite, para nga turni, apo ti 4 orë është okay. Nuk i lodhim 8 orë, dhe pas 8 orë trajnim e shku punon si në punë, pas dite, është kogja. 8 orë është shumë, po 5 orë është okay. 5 orë, 4-5 orë është mirë. 4 orë, 5 max është. Yes, unë ka përpunë. Pa një fatë, ende nuk i kam kuptu këtë, e ata kërkojnë 8 orë trajnim, sepse mendojnë që duhet shumë e marra dit, po realisht ajo pastaj krijohet në lodhje edhe frustrohen shumë punonësit. Nuk e marrin pastaj atë si investim tek ata, por e marrin si kur diçka dhunshme që po ndodh tek ata. E, po, po. Shiko, Mim, për sa i përket temës së sotshme, unë kam vendosur këtë problemin e shitjeve. Do me dhe në biznesi sot ka probleme shitjeve, po sa e që flasim gjithmonë për shitjeve, gjithmonë njerëzit tonë, ore, kemi probleme stafin. Le shitjeve, na gjeni qik staf. Juve atje në Kosovë, si keni atë çështje? E njëjtë kjo çështja është kështu. Lej njerë trajnimet se ka mungesë të stafit. Më thonë shumë biznesmen, investitorë të ndryshëm që flasë, thonë në fillimet tona kemi pas shumë problem me pas mjete, me pas të ardhura. Por tani kemi aq mirë ato, sa vetëm jep mundësi me gjithë staf dhe unë t'jep mjetet edhe investoj. Mi pra. Ata për pikë investu me zgjeru biznes pëse nuk ka staf. E shes, par gepi është duke ndodhë. Po kjo, e, Klea, përshëndetje, Klea Huta, përshëndet. Si do? Klea, shumë të mirë, bravo. Yes. Shiko, problemi që kemi me stafin është se në rrath parë njerë, stafi, ti që dhe rmali, thotë, më thënë, kryohet. Edhe ti nuk mund të marrë dot nga zero, edhe tu shajtë edhe shi staf, edhe kam pritshmërit larta, edhe do bëjmë nami. Gjithë çështja është që në momentin që ti do të marrë stafin në punë, sidomos flasim për shitjen, meqense është sektori më i rrafur, më dinamik në çdo kompani, sepse ka bëjmë klient, gjithë problemi që ne kemi është ora shikon se ky stafi që ti po merr trajnim, që ti po fut në punë, ti duhet ta trajnosh mirë. Edhe duhet ta bësh në një lloj forme të tillë që stafi të jetë në një lloj vibe, në një lloj frekuence si që është kultura e kompanisë. Shumë staf, shumë veta, shumë probleme me stafin ka nga që njerëzit trëmbe nga raportimi. Kur ti i thuj shiko se do raportosh, mo, që do raportoj pës. Dhe kjo gjë është pak që do kohën e vetë, sepse stafi, ose persona i li, ose kultura e kompanit, duhet që avash të ketë një ca mundësi raportimi bazike, nuk po themi që ta bësh të fortë fare dhe të bësh dirë, po bazike, dhe ti t'i japësh mundësi nga ti personit, t'i japësh punën më të thjeshtë. Neve kemi problemi me stafin se si që ndodhë me shqipjet. I themi shqip, por se si qesi e i nuk e di. I themi neve ha sup, po shiko, supa nuk hahet me pirum, hahet me luk. Dhe ti të të shiko, supa hahet me luk. Dhe përsa i përket shqipjeve, neve problemin me stafin ose me mundësit e kemi tek mindseti që problemi vërtet i shqipjeve nuk janë shqipjet. Problemi vërtet i shqipjeve janë aktivitetet e shqipjet. Në që se ti bën takime, në që se ti bën prezentime të bukra, atëherë ti do kesh shqitje të bukra. Në që se ti do kesh pyetje inteligjente, atëherë ti do kesh rezultatet mirë.
Unë do thoja, Ermir, shumë e bukur kjo qëfar e lidhër shumë bukur me temën, por unë do thoja, si kurse për stafin që duhet gjej klient, ashtu se edhe për liderin që duhet të mbaj stafin, e para, edhe më qenësoria dhe më rënësoria, është kujdesi. Kjo është. Ti kujdes është për njerëzit, njerëzit kanë më kujdes për ty. E njëjta vlen edhe për agjentët e shitjes. Po shkuan ata në mënyrë invazive, mënyrë shumë të brutale, shumë si ta them, si Uj, është ajo? rëmuj, rëmuj. Apo rëmuj, nëse shkojmë në atë mënyrë që të bëjmë shitjen, atëherë askush nuk dëshiron të blejë nga ne. Por, nëse shkojmë ne me idenë që s'pari të kujdesemi për njerëzit dhe të kuptojmë nevojat dhe specifikat e tyre, dhe të kuptojmë tregun dhe të kuptojmë fushën cilës ne jemi duke i shitur, beso që nuk është problem për t'i shitur. Por, e njëjta vlen edhe për liderët për kujdesin ndaj punonjësve tyre. E njëjta është, kjo është korelacion i jashtëzakonshëm. Një gabim që unë kam dhënë në rete kompani, është që pagën e shitësave, paga e stafit e shitësave, është fikse. Edhe i dhëtë, sa problem, shitësa të Çfarë bëj? E shë që është shi, i mbyll dritoret, i ulë perdet edhe ja fugjum. Edhe ja fugjum. Po them, po si mundet që ti të punosh në shitje me pagë bazë fikse, janë erdi dhe bledi. Si mund punosh ti olla? Do me dhe gjithë qështë e regimit e lider të drejtusit e kompanisë, dhe dhe më shiko, nuk e ke ti problemi në shqitje, nuk e ke të shqitje, për e ke problemi të paga ose të strukturë organizative e kompanisë. Nuk mundet asë njëherë një shqitës ta ketë rogën fikse, apo një menager shqitës, apo një menager kompanisë, ta ketë rogën fikse, sepse a i nuk do motivohet për punë, po do motivohet me gjithë arsye, pëse nuk ka punën, pëse nuk ka objektivin, apo pëse nuk ka vëtë. Pastaj çudira më e madhe se kam një gjuhë dhe kompani të cilat bëjmë trajnimin e stafit për shitje dhe i thënë, shiko, pa, kemi target ju? Target? Po, të e target për shitje të shumë. Jo, si kemi target për shitje? Po, pse? Po, sepse sa e që dhejmë target, ne dhe e kapim targetin, edhe për shitje, pasaj, thotë pronari, na, bën bonus, bën bonus, bën bonus. Dhe ajo përqindje e rritjes që kapëm targetin, humbet kompania. Dhe me humbje kompania, sepse pronari entuziasmohet e shumë sa i jep bonus njerëzve këshu nga vetja. Kjo që është komplet e gabuar, edhe dhe në qëko, mirë, mund të aprovosh një gabim, një dy gabim, për ti rrit pak targetin, dhe me të në qo se ti ke një target, i ti një është pak sfiduse dhe ka kuptim, ka kuptim. Atëhere, ty do të të vërnë qikë në pozeta, pozita pune, dhe do të vërnë një qikë në fundit, kjo është hali për ditë, more, qa targetin të kapim, si të kapim targetin, edhe këtu është edhe ajo pjesa më e vështirë që neve kemi, ose më sakt pjesa kreative që neve kemi, është si të kapim të targetin. Dhe çuditëra që më ndodhin me stafet janë pa para, por që gjithmonë biznesi ka problem me shitjet si pasojë e drejtimit. Drejtuesët kanë gjithmonë për gabimin. Mënyra se si ata kanë strukturën organizative, target, pagat, kanë problem me ndarjen e klientëve. Unë kam parë shumë kompani që klienti i cili është, po themi, pjesë e kompanisë, takohet nga dy agent shitje. Dhe dy agentët e shitjes zien me njëri tjetrin, që janë brenda të njëjtës kompanie, zien me njëri tjetrin si e si që të kapin klientin dhe i bëjnë skonto, i bëjnë çuditëra, i bëjnë gjëra të ndryshme në dëm të kompanisë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që në kompani prishet ajo fryma e grupit dhe çfarë bëhet? Ti e shef stafin, ti e shef stafin si konkurent, ti e shef si rival, ti nuk e shef si bashkëpunëtor. Por e shef çu, s'po i tregoju tash këtij se ky po më merr më klientët. Dhe si pasoj e liderve, drejtuesve të kompanisë, sepse kompania nuk i ga, o, meri dhe mami, përshëndetje mami, shizu. Përshëndetje mami. Yes, ti e njëf mami ndim. Kompania nuk i ka ndarë mirë teritoret e klientët, dhe ti thot, qiko, këtë loj klienti i këti, këtë loj klienti i këti. Në gjdo kompani, klientët janë pa fund,
ka pa fund klient, nuk marrën asnjë klient. Gjithë problemi që kam. Është interesant, Ermir, sepse kjo pjesa e shitjes edhe ju jeni vet agent i shitjes, edhe para se të merreshit me trajnime, edhe unë kam shit vet, kam shit kredi, do të thot, para se të shitja kredi, kam shit mbathura. Dhe kur hyra në institucionin ku edhe unë punoj sot që 13 vite jam aty, shumë ka qenë interesant para 13 vitesh kur jam hyrë si loan officer, ne e loan officerave të vjetër, ju thonim, oso alete keni pas ju, tregu ka qenë më shumë, ju keni qenë më, do të thot, ju keni qenë më pak vetë edhe të na keni pas më shumë klient. Edhe kjo, ne kaluam diqysh si fazën provu, se kaloj një vit, dy vit, edhe ne u ngritëm shumë mirë, të gjithë që u punësuam, të pestit, ne lullëzuam. Dhe që andodh pas nesh, vim gjenerata tjetër edhe ata në thonë, le të keni pas jo, ne kemi shumë shtirë, tregu është i shtirë, sot klientat jonë më ndryshe. Dhe sot gjithmonë, egziston kjo zinxhiri, po që the edhe më herët, është pa fund mundësi, pa fund klient, por ajo se çfarë na duhet është ide. Ide, duhet të kemi sa më shumë ide që të jemi i pari i të parëve, që të kemi idenë më inovative, që të kemi idenë edhe për të shërbyer ose për të shitur më inovative si tjetri. E Jam këtë dakord me ty, por në momentin që ti nuk ke është kulturën trajnimet. e punës, në qoftë se ti nuk ke kulturën e punës, pra nuk ke stafin që ty të mbrojë ose të bëjë një të motivojë që ti të krijosh ide, ty ide do të shtypen, do të thonë ai, ikë lasi ti të bëj çfarë çfarë ti. Dhe gjithmonë ajo puna që ti ndërton, pra skuadra që ti ndërton, mënyra se si ti ndan punën apo si komunikon, kjo është ose motivuese që ti të prodhosh ide, ose është penguese. Edhe ti e gjatë gjithë kohës kështu, mos më dhe ato stafin tënd të punës ti e shikon si kështu që ndan qeran. Nuk është se ndan ekipin, e fuqia e skuadrës, e shikon si t'ja bëjmë, kam këtë problem apo kam këtë problem. Kam këtë problem me targetin edhe si ta zgjidhë. Dhe çfarë mendon ti, Ermer, kur e kërkojnë ndihmën këta lider ata, këta CEO-t? Kur e shohin që po shkon për lesh kompania, kur kërkojnë, kur e Përgjithsisht nuk e kërkoj ndihmën. Jo, unë besoj që kërkojnë vetëm a din kur i humbin njerëzit kryesor, kur E, po, vërtet. atëherë e kuptojnë që vaj valli për mua. Dhe ata mendojnë që kompaninë e tyre e mbajnë produktet, infrastruktura, ngjyra, shërbimin që po krik ajo, do të thotë çat kompani shtyllë kryesor është punon si ti. Dhe nëse ata i detektojnë kush janë punon si kryesor, kush janë yjet asaj kompanisë, aty duhet shumë investim bre. Ajo aty është një farloj mangësie tek kompani. Si e lejon një yll briljant kompanisë me të ikë? Sepse Po, e ka një mindseti që, okay, ku gjenë ma mirë shko? Kjo he, kjo mo, nuk bën mo me u përdorë si shpreje, sepse sot jënë mundësit shumë të mira, sot gjithë kumë shmundësh me gjithë ma mirë, por ne këtu i themin Kosovë, perolla qoftë, që ose din me mbajt, halal qoftë, në që ose din me mbajt, edhe që din me potencial herët, që ose din me kriju, kompani në shtylla të forta, me vlera, me bindje, me etik, këto janë ato në bazë të cilat pastaj vetë ai drejtuesi ju kërkon punonjësve që ju thotë, ok, apo korespondojnë vlerat e tuja me kompaninë time? Po, ti e di që ki me bo këtu, ki me bo shumë, se kjo kompani nuk është e jemi, është edhe jotja, dhe në qësën këtë format funksionan, atërë këtë funksionohë dhe për mu shumë pe qenë nërmërë qëto kompani që mundën mi qujtë si trekansh apo si piramida, si i thonë piramida, biznese piramidale, këto që janë Herbalife, që janë këto lloj ndryshme produkteve që janë kozmetikese. Po ata e kanë gjetë një mënyrë dhe një çështje të jashtëzakonshme që mi involvu njerëzit për me shit dhe kanë formulën fenomenale. Aty nuk e din kush është pronari, aty të gjithë janë pronar. Bure. Ja më e mirë.
sot ashtu, dhe të gjithë thuaj se, jashtë, unë jom befasu, kur kom bajt një trajnim me Gran Cardone, edhe për 4 ditë trajnim mërë, aty të cili ishte milioner, ishin moshat, mamat, matrise unë, dhe unë që dujtë shusha jo kryu milioner, milioner sepse a ishet produkte në këtë format, dhe ne nuk i besojmë aty në gjonave, do të thotë shife, ne gjdo loj fushë mundemi me fut qatë loj formule, në qatë loj formati, por ne nuk duam ndryshimin, kjo është taj. Po, unë do përmëndje në qikë të pjesën e këtyre elitave, dhe më të në ti thej që, pasaj do të përgjishim edhe qikë Oltit, se Oltit tha, si është më mirë qesësh, një loj produkti, apo shumë loj produkti, po të vijë qikë më vonë dhe Oltit. Tani, elitat në një kompani, këtu ka një diferencë shumë të madhe, edhe këtu prapë vim të strukturë organizative, se këtë unë jam gjithë unë fiksuar të pjesa e ti ndërto klimën, ndërto harmoninë ose kulturën e punës dhe biznesi do eci. Qa ndosë? Ndosë që neve kemi gjithmonë dy, dhe shë ajo paretoja, e famshme që 80% me 80% me 20%. Tani, në shdo kompani, në shdo po temi 10 veta staf shqitje, dy janë punëtorët yllë. Edhe janë ata më të bukurit edhe që shesin më shumë. Edhe shesin sa 80% dhe gjithë shqitjeve të kompanisë, vetëm dy veta. Problemi që këtu ndodhë është sepse këta të dy, këta bëjnë, si këtu ashtë monopol. Edhe që ndodhë? Ndodhë që këto janë më të mirët, më të bukurit, më interesantët, ata që gjithë duar të rokitet, dhe këta të tjerët rinë qik në hije, edhe rinë qik në arë nëse e dim në ata dyja. Tu tani është defekti më i madh në kompani, sepse ti çka ke bërë? Ti ke provokuar ose ke promovuar individin dhe jo kompaninë. Në qoftë se unë kam dy veta shumë të mirë, edhe i maj ato yjet, unë ato shumë më shumë shpejt ata do m'ikin. Se do m'ikin për nimi një arsye të tyre, unë të tyre. Atëherë detyra ime, dhe kjo është një ndër gjërat e kursit tim dhe trajnimit tim, është që dia nuk është pronë e individit. Pra këta din me shqit shumë mirë, kanë ato databazën e klientëve shumë të mirë, janë njerëz shumë përgatit, dhe din vetëm këta. Jo, kompania funksionon me manual, neve kemi një manual, kemi një skript, kemi një mënyrë si e prezantojmë, kemi një mënyrë se si flasim me klientët, si takohemi. Dhe unë individin, me gjithë dashurinë dhe dëshirën e madhe për të promovuar elitat, por unë i them çikolla, unë jam kompani dhe unë ti je vetëm një numër. Ti nuk je individi ai më i miri, më i bukur, më shumë sepse unë kam biznesin. Edhe biznesi im duhet vazhdoj edhe nëse si edhe nëse i këndit. Edhe nëse i këndë ai tjetri. Edhe nëse i këndë ai tjetri, unë duhet vazhdoj atë biznesin tim. Unë duhet vazhdoj të ndihmoj të tjerët. Dhe këtu fillon ngërçi. Oh, i gënë këta të mirët për njëmi një arsye, mund tjetë për shumë lingit e atri se i foli i laft ti, se i thej i laft më shumë ti, apo i thej i laft më ati, a i e mendoj kom të në nga e që mendove ti, dhe qa bërë op bin shqitjet e kompanisë, edhe biznesi ka problem me shqitjet. Po kjo nuk është fakt që ty të ndikon, oh, ki kujtës si më mirë, e ki kujtës bëjë këtë i kujtës, pa të edhe duhet si dhe mirë me stafin, dhe pa të edhe ty duhet jesh komplet rigoroz me stafin, etik, me stafin. Por ti duhet që të ndërtosh manualin në një lloj forme të tillë që këto shqiptar ose këto stafi jo të di ta ketë punën të shkruar në mënyrë që të jetë lehtësisht e delegueshme dhe jo të jetë pronë një individi si flet ai me klientat nuk ka më, nuk bëhet më se se dimë se atë kemi bërë. Dhe kjo është ajo po themi smundja ose virusi që kanë kompanitë dhe patjetër që ti do kesh probleme me shitjet më vonë. Se që jemi njerëz emocional, sa do që përpiqemi që të shu jemi emocionet e në të që nga drejtojnë, dhe në shqipje në edhe blinë emocionalisht, atere, qarë bëjmë edhe? Promovojmë elita, promovojmë njerëz shumë të mirë, njerëz të pa imaginushëm, i trajnojmë, bëjmë edhe pasaj të imi o bobo më hiku, o bobo në mërzimi. Një ndër gjërat kryesore që neve themi, tek shitja ka skript edhe ka përgatitje dhe ka strategji, që kjo është pronë e kompanisë dhe është shkruar. Se nuk është qelësi gjeniut, është qelësi për të tingluar gjeni. Dhe të thotë, po nuk qemë përgatitur, atër vaj halli për ne. Bugru. Dhe ne duhet nërtojnë sistemin, jo individin.
Lidhe me Olti, Olti bëri një pyetje dhe tha, si është më mirë çesësh, një lloj produkti apo shumë lloje produktesh? Është një çik pyetje shumë kështu kjo. Shumë e paqartë. Unë do i thoja Oltit, kështu. Kur mos e reziko produktin kryesor? Produkti kryesor duhet të jetë kryesor, ai që shet. Por në qoftë se ke edhe ekstra produkte tjera në kuadër të atij produktit është okay, por produkti kryesor mbetet vula e biznesit tënd. Dhe këtë kompanitë e humbasin shumë, shumë interesant. Edhe restorantet e humbasin, edhe kompani shërbyse, tjera humbasin, edhe ato prodhuse humbasin, sepse fillohet një lloj djakmie, dojnë me kriju laramanila, pastaj e ngulfasin produktin kryesor me të cilin ata identifikohen treg. Ti mundesh me bo diçka inovacion, mundesh, po produkti kryesor do të me mbet produkti kryesor me të cilin ti identifikosh. Kjo është mendimi im. Po, është e vërtet, në këtë tipani edhe Gresa është Gresa Cooking, prodhon makarona, është një kesha ime shumë e mirë. Edhe kjo, këtë mendim ndan me ty, po unë do kisha dëshirë që ta shifsha në edhe në një aspekt tjetër. Kjo që thua ti është shumë e saktë, po nga ana tjetër mund të themi që kompania duhet të zgjerohet ose horizontalisht, pra të ketë produktet me të njëjtin çmim plotësus ose zëvëndësus, por duhet të zjerohet dhe vertikalisht, duke rritur ose high ticket sales, high ticket offer, që ti të bësh një produkt të shtrejnë, ose një produkt të lirë. Dhe ti gjithmonë duhet të rritesh me shumë lloje produktesh në varësi të gamës, pra në varësi të klientit. Nëse ti do klient VIP-a, atëherë ti duhet provosh produkte VIP-a. Nëse ti do të kapësh një shtres popullësie të cilët është masa, do të shkosh tek masa, atë e ti do bësh një produkt konsumi që do e bësh të produkt i lirë. Ja dhe rajt dhe erdi, këshu që shka qua një juve produkt kresor. Zanë, jote. Foli zanës. Po varsisht se qëfar punon, varsisht se qëfar kompanije je dhe a i qua si produkt kresor. Tek ne, në institucionin tonë, si produkt kryesor, janë kredit. Dhe atë kemi kryesorin. Sepse jena institucion mikrofinancuar dhe ne nuk kemi tjera produkte, tjera... Me këto kredit, që bëhet një min? Janë rritë shumë ato komisionet, janë rritë shumë kjo Euribori, kjo Libori, se juve i keni vetëm Euribor, se jepni vetëm euro, por neve japim edhe lek. Po, ju keni edhe lek. Si për gjendje, do ullën e qik shmimet, apo ja? Patë ke si, jo, të ne nuk ka ndo një ullë shmimesh. Nuk do ketë, më vonë, ma luftës. Nuk e dim, është diçka që ekonomia një si, kur fillojnë rritjet e shmimeve të produkteve, nuk ndodhë që ato të kthehen në kur nuk ka ndodhë. Mundet me uri të ardhrat, por produktet nuk të jenë përsëri në shmime që kanë qenë më parë. Kjo, kështu e cënë ekonomia, por ajo se qëfar duhet synon se cili vend është kryesoria është me rritë në standardin të ardhrat. Zana për thotë ka vetëm një produkt, po bizneset që operojnë me shumë produkte, si të identifikojnë. Kjo është çështje marketingu, pasaj çështje që ja orienton ti, pozicionon ti veten treg. Në qoftë se unë dua të them shes makarona, atëherë unë dal pompoj makaronat, ndërkohë që kam edhe produkte të tjera. Ose në qoftë se unë shes kredi agrobiznesi, për shembull për fermerët apo për kredi unë kredi i gjelbër, unë dal fort edhe promovoj shumë këtë produkt. Po nga ana tjetër kam edhe produktin që shes kredi për shtëpi apo për emigrantët apo për tjerë. Po që po e marrim shembull për më sqaru zonës, po e marrim shembull Herbalife. Herbalife shembull e ka produktin kryesor e ka atë pluhurin që është si në vend shujtës, do me thonë. Që ato e ka pas këtë si produkt kryesor, po pastaj ka shtu edhe tjera produkte. Por në kryesor, ajo që ka pas mas shumë të efekt të klientat, ka qenë qaj pluhuri.
Tani ka shtu edhe aloe verën, ka shtu edhe vitaminin D3, ka shtu edhe shumë gjana tjera të cilat edhe gjinden në treg, shumë banatore, po tash ajo i ka fusi asortiment ati produktit të Herbalife-it. Po unë si klient, mas shumë t'i besoj vetëm ati shekut, unë asgjë tjetër, sepse të gjitha tjera të unë mëjmë i gjithë në treg. E këtu është ajo gabimi që mundet me ndodhë me kompanit, kur identifikohet në treg një kompani, për një produkt i cili po kryn funksion të klientat dhe i shton edhe ekstra tjera vetëm sa për me mbulu atë asortimentin, kjo mundet me qenë shumë rrezik pasaj për atë kompani. Unë e mora si shembull këto, po kena shembuj të ndryshëm edhe në shmëri, edhe në restorane, edhe gjithkund. Bardhi po pyet për imobilarët. Mund të shtosh të imobilarët. Me cila shpytja Bardhi? Si ti shtojnë? Se nuk e i qartë. E, omim, po në lidhje me këtë pjesën e stafit, a keni shumë probleme me stafin? Fatmirësisht, po mendon këtu në institucionin ku punoj? Jo, po flasë në përgjithësi, të klientët e tu që ti bën trajnime. Po, jashtëzakonisht shumë. Edhe unë ajo shumë e dukshme se shoh kur të mbaj trajnimin para një apo 2 viti dhe tani kur e mbaj trajnimin është tërësisht staf i ri. Ndoshta 2-3 njerëz janë aty që kanë qenë trajnim më parë të unë. Kjo shumë bën përshtypje. Ka shumë turnovera. Kanë shumë turnovera. Kjo mas shumë ti po i shqetson kompanitë në ditët e sotme. Sidomos marketet, këto front line-i është diçka që mas shumë ti kompanitë janë të vujtë për atë. Offline. Po, Front po. line. Se për shembull ata kontabiliteti, financa, ata e njerëz që në kompani që unë kum pas bashkëpunim, thuaj se gjithmonë janë të njëjtë. Ndodh një dy që ndryshon. Por front line-i është mas shumë ti të ndodhë kjo. Qka është të ndodhë, nuk e di, ka shumë është Dhe se marketingu, dhe se të njëzit mendojnë të Gjermanin, Anglinë, mendojnë që si ëndra Amerikanë, edhe thonë, neve këtu zbët, këtu zbët, edhe ajde i kemi jashtë, edhe bët nam jashtë, edhe kush do rikëtu asoni. apo du si më shumë si kur informacioni shkon veshën veshë dhe fillon edhe bëhet e madhe pa nevojë mu që kjo po më do këtë kështu kjo pjesa me jashtë. Atje jashtë po bëhet nami, por unë kam shumë familjarë të mi që shambullë dhe punojnë edhe McDonald's, edhe thunë që so, ju mendoni që McDonald's është një kompani gjigante, një kompani me shumë vlera, një kompani aty kërkohet në gjdo sekundë punë. Do thot, ti ki 30 minuta pauzën, 31 minutë që ose të bo ty pauzë, aty kam të hek paga, përshindja. Do më thot, vetëm për 1 minutë. Atje nuk ka falje, nuk ka, do thot, gjdo send është shumë strikt. Gjdo send shkon shumë strikt. Dhe ne, shumë interesant, ku shkojmë në ato vende, ne jemi shumë strikt dhe i pranojmë gjdo send, që anë thuhet është okej. Por kur duam këtu të kryojmë disiplinë, këtu fillojmë pastaj ne bëjmë atë bujën e madhe, atë paknacin. E realisht, ato para që ti i merë jashtë shtetit e jashtë me ti kimi shpenzu në atë shtetë. Për qira, për ushqim, për veshmbatje, për të gjitha dhe në fund atë ngele diçka, po nuk i bërë edhe 2 pun tjera, apo 3 pun tjera, ti nuk mundesh me mbjetu, ti nuk mundesh marrë dhasë në Kosovë, për mi pa atë pa fërmit e tu. Për të atë ty e kjo është një vend i shumë mundësive, vend i onë. Fatkeqësisht që ka njerëz që nuk e dojnë që ato me pranu edhe thjesht mu nuk po më pëlqen që kjo mënyra që po flitet me dalë jashtë dhe me dalë jashtë. Po pra, do me dhe në gjithë ajo mentaliteti i gabuar është që shikojë, vetëm mundësi se si neve mund bëhemi të pasur ose si mund fitojmë shumë, është që neve të ikim jashtë. Në një kohë që asë njëri edhe ka rrogat larta, në një kohë që vlera neto, ajo që ngellë në fund, ajo është problemi më i madhë edhe aty, jo vetëm që s'ngellë asgjë, po për kundra si jemi mirë. Halal, halal i qoftë ati që mendon me dal jashtë e me hap biznes jashtë. Aha, ajo është total tjetër. Prapë Ai se don, okay,
këtu ndoshta janë disa lloj procedurash, gjona, nuk ndoshta në hajt e okay, po do me gjetë një mënyrë më safe edhe po do me qenë një biznes. Jo me pajtimit. Okej, okay, shko atje dhe punso dhe krejt është, po, nuk janë për ata që vinë, që shkojnë për një pagë, për sërinë e një pagë me qiru patate. A qa ke për? A nuk e të fillu, as nuk e të mësu diçka ma tre, as kur gjë ishtë tipo e stagnon vetën. I lënë këtu ka depozitat që ti ki mundësi me u zhvillu, ki mundësi me mësu shumë gjana treja, me rritë vetën në nivele tjera që njerëzit me pas nevoj për ty edhe me të lykë si punojnës, edhe ti mi atë sa këtu pagën vetës tunde, që e kishë përnda sot një shumë përqen aty në Instagram, Gjimran. Kur është pyet Gjimran, i thot sa të pagu, mu paguajnë kaç kompania, thot neve na paguajnë kaç. Jo, i thot ai, nuk ju paguajnë të gjithëve një lloj. Ty të paguajnë qaq sepse qaq blem. A i vjen, po. E, po, ajo citati që kisha bërë sot nga Jim Rohn, ishte që kur ky mentori i Jim Rohnit ishte thënë, e shikoj thotë Jo, Ria jote bankare nuk përputhet me inteligjencën tënde, sepse ti je shumë më tepër inteligjent nga sa rrok, nga sa lek ke në bankë. Po i thotë, po si ka mundësi? Po ti s'ke arsye me pas shumë lek. Do të thënë ti nuk ke mindsetin që shikoj, nuk e ke atë motivimin që shikoj, unë dua të bëj pas edhe unë dua të kem lekë dhe kjo është arsye pse ti nuk ke. Jo se të mungon inteligjenca. Edhe përgjithsisht ky është pasaj pjesa e motivimit, që ajo që na mungon neve është arsye pse duam ta kemi, jo aftësia për ta pasur atë gjë që kemi. Përgjithsisht neve edhe tek trajnimet e shitjes kur flasim me klientët, edhe kur flasim me shitësat se si të komunikojmë me klientët, një problemi është që ti duhet të kesh një arsye të fortë pse ta fitosh atë ditë. Nuk është çështje aftësie, është çështje mindseti dhe është çështje qëndrimi ose attitude anglisht. Ti duhet të ta kesh mendjen top që ky klient i ka nevojë për shërbimin tënd, sepse ti beson te produkti jote, kompania jote dhe ti do të bësh atë ditë, edhe kaq. Mbaroi, nuk ka asnjë gjë tjetër. Kur ti shkon me dyshim ose kur shkon me çështje kështu, po bëj se jam e përgatitur apo bëj kështu ose nuk e di atë bëj apo s'do bëj, këtu ti humbur dhe i fikur. Diçka tjetër që desha me diskutu me ty Mimi ishte në lidhje me marketingun. Është një kështu pyetje shumë vetëm në përgjithësi si ta bëjmë marketingun, çfarë bëjmë me marketingun, si ta bëjmë me marketingun. Ku ndryshon marketingu me shitjen? Do të them përgjithsisht kemi dy departamente, marketing shitje që është afër, por ku është diferenca njëra nga tjetra? Sipas përkufizimeve që neve japim, marketingu është ajo pjesë e cila neve na sjell klient, neve na sjell njerëz, na sjell të interesuar ose në gjuhën teknike që janë prospekt ose lica. Dhe këtu detyra e marketingut mbaron. Në qoftë se për shembull kam një dyqan. Unë kështu, unë do të thëja marketingu më shumë se qëfar duhet bëj për post broshurave, postimeve, informatave, për produkte që i vendos shmimet, i informon klientelen, për post këtyre gjanave, marketingu duhet shumë me qeni lidho me shqitjen, por në njëtën anë duhet me bo hulumtime. Marketingu duhet të jetë i lidhur pikërisht në hulumtim. Duhet mas KPI-in, duhet mas NPS-in. Këto janë gjërat me të cilat marketingu i sotëm, po nuk umur me këto detaje, atëherë atakohet shitja. Atëherë atakohet shitja me problematika. Kur këta raportojnë njëri tjetrit, së bashku si departamente, a din sa bukur dy departamente mund të funksionojnë. Por, unë e shoh se marketingu si çfarë merr. Marketingu e merr, ne duhet të dalim televizion, ne duhet të dalim radio, ne duhet të dalim rrjetet sociale, ne duhet. Po, okay. Po, Nadjana. Po, a ki bohu lumtim? A e din cilë është target grupi yt? A e din ti mi ndihmu shitë si tëndë, mi të regu qëre kjo regioni, edhe ti dush këtë region për këtë produkt, është fix kjo produkt që i kërkohet klientve. Mirë, po në aspektin e departamentit shqipjes, aty ku lidhet marketingu me shqipjes, sepse marketingu është 7P, ka qenë 3, ka qenë bën 4, më 7, pasaj nga 3.
art. Ja, po, gjitha to, studimi konkurences e tjerë, por në aspektin e shqitjes, në aspektin e departamentit të Shajofanëli, ajo Hinka, unë gjithmonë atë kam për basë për shdo gjë në jetë, qoftë për shdo gjë. Dhe marketingu ka për të tyrë vetëm të cilë ty klient, ashtu lica, njërës të interesuar. Edhe në qoftë se ti e bën marketingu me mirë, atëre, ti ke shumë njërës të interesuar për produktit tënë. Në që se ti e bën marketingu në shka, ose diçka që nuk është shumë i qarë, atëherë ti nuk po bën marketing për cien klient, po bën marketing për të fuqizuar atë emrin e mirë, për të fuqizuar se brand awareness, për të fuqizuar emrin e kompanisë, ose që ti ta bësh kompaninë e famshme. Përgjithsisht unë do ta ndaja marketingun në dy kolona të mëdha. Kolona e parë është ajo brand awareness, është ajo pjesa e po flasim gjithmonë të departamentit shqitjes, do të thënë nuk po merrem me studimin e tregut, promovimin, çmimin e këtij. Kolona parë është kolona e brand awarenessit, ku ajo emri jo lidhet me asociacionin, bëhet lidhja me produktin që ti shën. Për shembull, nëse themi neve Mimi op trajnere, Mimoza. Madje komplimente shumë edhe nga stafi im, sepse sa i thashë unë ai që shikoi se kjo ishte live i parë në si trainer, dhe sa i thashë unë që do vi dhe ajo shoqja në klasës Mimoza, op direkt do vi Mimi, po, ok, super. Dhe kjo është efekti i asaj që quhet brand awareness. Pra, kjo është vulë e biznesit. Urdhro? Kjo është vulë e biznesit. Biznesit. Dhe unë lidh emrin e biznesit me produktin që biznesi shet. Unë nuk them që Mimi është futbolliste, ose është ajo, për shumë, Luisa Giga, ajo atletja, që fitoi në çmimin botror për atletik. Pra, gjithë që është dhe ashtë, ti në momentin që bën një marketing për brand awareness, ti rrit fuqinë e markës, fuqinë e kompanisë dhe produktit, dhe çmimi këtu, çmimi i shitjes këtu, duket shumë i lirë. Pse? Sepse marketingu e ka ngritur produktin në piedestal, aq lart, sa njerëzve ju duket shumë e lirë ai çmim që ti po jep. Ja, Eltoni thot për shembull European. Eltoni është një njohës i mirë i marketingut. Ndërsa kolona e dytë, gjithmonë po flasim për pjesën e shitjeve. Kolona e dytë e marketingut është ajo që quhet lead generation, që unë të prodhoj lica në një lloj forme të tillë, sistem në sistem. Në mënyrë që mua të më prodhoj kontakte, çka kontakte do të takoj, kë do të takoj, kë njerëz do të takoj. Nëse sa unë takoj lloj njerëzish, do të thotë që unë nuk kam të qartë shumë mirë zonën e influencës kujt unë shërbej. Shkoj tek ai vegetariani edhe i them, "Shiko, kam një mish." Po çfarë mish? Çfarë mish? Dhe ti këtu je komplet out. Ja fut kë. Në anë atyre, ti, në përmjet marketingut të mirë, të pjesa e lead generation, shkon vetëm ato persona që mendojnë që ky produkti që ti shet i bën punë. Ne dhe të trajnimet e mija, tona, ne dhe themi që shiko, ne dhe japim le klientit. Një dhe shi se sa këshu bëhet, dhe sa... vetë besim këtë vedja. Po e dhe unë, sepse në momenti që neve bëjmë këtë trajnimin e shqitjes, atëherë ti do shtesësh më shumë, po shqite më shumë, kemë shumë lekë. Nuk bafshim. Asi gjithë ka të çuditshme, asi gjithë ka të vështirë. Dhe në këtë lloj pikpamje, arma jo, kryesore, se çfarë neve duhet të përmbysim, mentaliteti që ne duhet të përmbysim, është që këto trajnime nuk janë për Shqipëri. Nuk janë. Po, Entela, jam shumë modest edhe kam me fakte. Trajnimet nuk janë për Shqipëri, është një blokim që neve kemi për sa i përket vetë zhvillimit. Neve vemi të shikoj se ky Tony Robbins ose ky Gary Cardone apo Robin Sharma, Dan Lok, Brian Tracy. Jam për në Amerikë, këtu në Kosovë apo këtu në Shqipëri nuk funksionojnë se e ke parasysh ti ka tjetër mentalitet. Këto janë shumë të mira, apo jo për biznesin tim. Te biznesi im është ndryshe. Okay. Kjo është një mentalitet komplet i gabuar, dhe unë ajo që i sugjeroj njerëzve, Alban, përshëndetje Alban, në serve.
Mentaliteti që ne vendimi është që unë mendoj që ti provojnë, unë nuk të jam garanti 100%. Them, qiko, kjo që unë erë dhe është janë zotë, janë mesia, po t'jap shkopin magjik, u drojë edhe, hop, marojë, u zgjithë, halë. Unë dhe, ti provojnë, me qëmë dhe se ti e provojnë, dy janë unë ti, nëse ajo funksionon, ti sa po gjete një mënyrë se si funksionon, dhe rishin, me qëmë dhe tjë nuk funksionon, ti sa po gjete një mënyrë që nuk funksionon dhe provojnë një mënyrë tjetër. Dhe gjithmonë neve është me fanë dhe me hinkë, neve provojmë disa mënyra edhe si shto, Vasili që sa më shumë jo të marrësh, aq më afër po si e. Dhe ti gjen një mënyrë se si kjo nuk funksionon. Nuk funksionon, nuk funksionon, nuk funksionon, provon 10 mënyra që nuk funksionojnë, edhe pasaj del ajo që funksionon. Ose ai Thomas Edisoni, me ato... Ja, ato atë është ta me të tek të trajnimi e malit, që fa për malit shumë mirë të gjithë. Pra, gjithë loja është që ti mos e kufizo vetën të pjesa që nuk funksionojnë këtu në Shqipëri, nuk funksionojnë këtu në Kosovë, ose këtu në... E se librat janë në libra, po jeta është në regullë. Gjithë problemi që njerëzit kanë në lidhje me mentalitetin është që duhet jenë opërbajnë edhe të provojnë gjera të reja. Gjera të cilat neve kemi një shprehje te grupi jonë i mentorimit, të malit, të themi që nuk ka gabim, nuk ka disfat, ka eksperiencë. Qoftë mirë, qoftë keq, është eksperiencë. Mësove, provove i gjë. Iki për shumë. Ajo të jap një lloj përgjigje që ti nuk do më thonë që ki dështu, po ki mundësi tjera. Po, më të tjera dhe ishte eksperiencë, dhe provova, më funksionoj, jo, që si ka për ishte eksperiencë. Me pjesën e mindsetit të si dyri gjirave, kur i themi njerë të qiko se ti të djesht personi pozitiv që ti të mendosh gjëra pozitive sepse pozitiviteti vjen, klasën për shqitje, gjithmonë, unë jam trajner shqitjes dhe marketing, nuk po flasim për gjëra pashe në bëllë, dhe rënduam diska fetare ose diska që cila lidet me një fuqi të mbi natyrshme. Jo, neve po flasim kështu që në qoftë se ti shkon me bindje te klienti që ke pritshmëri pozitive dhe kjo funksionon, ajo do dalë dhe do funksionon. Si funksionon, ka njëmi një arsye dhe mënyra pse funksionon dhe është ai ligji të rrjetjes e tjerë e tjerë. Por, unë të provoj një, nëse kjo të dhejtë, do, nëse kjo të dhejtë. Që agentat, kur kemi qenë fëmijë, kur na janë pyet, kur dikush i rritur na ka pyetur çfarë do të bësh kur të rritesh, çfarë do të bësh. Dhe ne shumë herë kemi përmend pilot, mësues, automekanik, kena përmend motor medicinale, kemi përmend lloje të ndryshme profesioneve, po kur nuk i kemi thënë shits. E që në realitet, ne kemi gjitha ato profesione, në realitet, jenë shqitje. Për mësim dhans, nxënësit edhe mësus, nxënësit edhe prindrit janë klientët. Për doktorët, pacientët janë klientët. Dhe gjithë kohës është shqitja. Edhe shumë herë edhe ndeshna me këtë gjo, që mu nuk pëlqen kjo gjo kërë ndëgjoj, a ju shqitë si që e një mashtrusë. Kjo është kur gjo, ju veç mashtroni. Apo për shembol, për agentat e shqitjes, loan officera, gjithmonë është thonë, a ju jeni mashtrus me kravat, me kolare. Mashtrus me kolare. Kështu i quanin këtu në Kosovë. Por realisht, një agent i shqitjes dhe qëfar duat jap një mesaj për të gjithë ju, se këtu të gjithë jeni shqitës. Pavarësisht, a jeni direkt në shqitje, apo edhe qoftë punoni në administratë, ju jeni duke shit. Jeni duke shit një urin tuaj, jeni duke shit vetën tuaj. Dhe unë ju them, të dashur miq, ju të gjithë jeni agent shitjes dhe për të gjithë ju duhet të dini se ju nuk jeni vetëm thjesht agent të shitjes, por ju jeni edhe psikolog. Ju madje kontriboni në atë grupe, se unë i them grupe shtetit, aty ku tatimet ndalojnë, do me thonë kush, kur bët shqitja mes produktit edhe blersit, a tatohet dikush, a shkon diku ajtatim, po,
kush merë prej asaj gropës, kush në gjynë atë gropë, janë njerës të mosh shumë, që marim pensione, janë ata që janë deri mosh minore, janë njerëzit me aftësit kufizuare, do thotë, gjithë kush merë prej qasaj ku agendat e shqitjes e kryojnë që atë loj bugjeti. Pastaj, a jena ata njerës që na kap dikush këtu edhe thotë, prit breveç në dëgjoma një halë të lutë me kom një halë, dhe ne ulem edhe në dëgjojmë halë o njerës, halë të familjes, halë të skomjes pa, që nuk kanë pare, që nuk përshite produkte, që nuk kanë punojnës. Ne i zgjidhim gjitha loj halë që jashtë ti shkon edhe pagun për një mentor, për një psikolog, është një çmim. Neve nuk na paguajnë për atë. Dhe e treta, do të thotë ne po kontribuojmë shtet, ne jemi psikolog dhe e treta ne presim ndonjëherë për komisionin tonë, për shitjen tonë. Atëherë a jena na ata të paftyr ose ata mashtrues? Jo, na jena ata për të cilët shteti ka nevojë për ne. Të sot, gjithë kush ka nevoj për ne. Ka nevoj njerëzit se ulen edhe qojnë halin e dertin me ne. E ne jemi ata të cilët i dëgjojmë shumë vëmendje. Unë tem me mburje dhe me bindje të të shqipëtat drejtojnë botën. Yes. Kam bërë gërë gjatë debat me një person në Instagram, që më thoshtë që jo, ne nuk jemi shqipëtat. Unë tem që në qonë se ti bind vajzën, apo djalin që të shkojnë shkollë, ti e super shqitës, sepse shqitëja, propovizimi shqitës është aftësia që ti ke, veprimi që ti ke për të bindur dikëj që të bëjnë një veprim apo një gjithë caktuar. Edhe në që sa të bindë gocën që të lërë TikTok-un, të lërë YouTube-in edhe të shkojnë shkollë, kjo është super shqitëja. Dhe në këta aspekt, që ti e ceke shumë mirë edhe falenderoj për këtë gjë, është në që se ti e shikon vetë shqitës që ashtu është e vërteta, atëherë ti do ke sukses edhe shqipja përcakton atë terrenin të financiar. Pse? Sepse ti edhe kur shkon në pushime me familjen, ti prapë duhet mos shqipje, se duhet i kënaqesh atë. Duhet lodhë, duhet argëtosh, duhet bësh një mua pet këndshëm. Nuk mund të rish dot shumë. Dhe në momentin që ti nuk ke ai entuziazmi, nuk ke atë entuziazëm, nuk ke atë Entela, pas ka marrë... Entela, faleminderit që më këtë dhjetë, jam mirënjase, pa fond. Super Endila. Dhe gjithë që lëtë është që në momentin që ti je personi që shetë gëzimin, je i gëzuar, je i lumtur, ti ndikon dhe familja jote, të ka jo do hash një drek, një darë, do dalish me shok, me shoqe, me një kolek pune, me buri, me grupë. Ti duhet të jeshtë ajdoj personi i cili, o, Dardani thotë, liber një propozon, Brian Tracy, nise, që minu nuk e tjerë, po unë tem Brian Tracy, psikologjia shqitjes dhe Grant Cardone, Tenix. Edhe unë njëjtë Grant Cardone-n edhe Zig Ziglar. Atë e pëlqej shumë për shqitje. Ok, super. Dhe kjo shqitja është mënyrë jetese, është një mënyrë që ti e kalon kohën mirë me të tjerë dhe ti knaqesh të tjerë edhe ti bësh të tjerë. Komisioni është një temë shumë interesante, dhe shata cikja, në lidhje me pjesën e kësaj që ti thu që e shqitja të një. Janë njerëz batakqijës, janë që që marrin komision. Marrin komision. Unë tem që asgjë sot nuk është faljas. Çdo gjë është komision. Qëse ti ke shëndetin, nuk është faljas, është komision. Çfarë do të thotë komision? Është një shpërblim të një puni që ti ke bërë. Nëse ti ke bërë një punë, ti merr shpërblim. Për shembull, dashuria familjes, çfarë është? Është komision. Është faljas. Nuk ko familjes, ti e merë komision dashurin këthem. Do të të mitë të ti pas dashuri, se i ki kushtu kohën. Në që se s'ja ki kushtu kohën, mos u befaso, pëse nuk të dëmë fëmija e të. Kjo është e një. Pra çdo gjë është komision. Dhe çdo gjë është komision, nuk është lidhur me lek, apo me bonus, apo me dera, por është një shpërblim të një pune që ti ke bërë. Në që se unë për shumë unë kam miqtë e mi që dalin bim kafe apo organizojmë eventa apo seminare apo workshop apo si ke punë e kësaj, është një shpërblim që unë marë si pasoj e aktiviteteve ose punëve që kemi bërë ose mendimeve që kemi apo vibe-in që kemi. Nuk duhet ta shikojmë asgjë të lidhur me pjesën faljas. Ajri nuk është faljas. Ajrin duhet ta paguash. Pse duhet ta paguash? Sepse do të ikësh në një vend
që është me oksigjen, që është ajër dhe nuk ka zhurmë makinash apo nuk është ndotur. Komision është, duke asgjë s'është faljas, kur flas për shëndetin, shëndeti është numri 1, që nuk është faljas. Shëndeti është komision. Pse? Sepse ti duhet të hash shëndet, shëndet rish mirë, duhet të kesh. Fakti që ke trosh, duhet të ushtrosh mendjen, trupin, krejt gjithë. Shëndeti mendor. Çfarë libras ose çfarë inputi, çfarë contenti ti fut në tru, ai është komision. Për shembull, nëse ti ri gjithkohës fle me telefon, fle aty me Instagram, kush ka bërë like, kush është, kush ka vrarë, kush ka vdekur, kush ka bërë. Shohësh në mëngjes fonet një dinjë, kush është vrarë, kush ka vdekur, kush ka bërë like, kush ka komentuar. Çfarë mendon se do kesh? Çfarë komisioni do kesh? Çfarë jetë do kesh? Do kesh një jetë vështirë, të mëshme, të keqe. Pse? Sepse ti ke marr content negativ. Kur ti merr content negativ, ja po qesh ky kunadim. Kur ti merr një content negativ, atëherë mos komisioni kush do kesh jetë negative. Kaq, mbaroj, ky është problemi dhe do mendosh gjithmonë. Ke do mendosh gjithmonë negativisht, jo po më thua shu, jo po kni, jo po ndi, dhe themi që hajt po ta shtyp. Ta shtyp. Se ky vend zbohet, ky vend nuk ka shumë, nuk ka ekspert, nuk ë ja shteti do të mirë, po ti isha edhe kjo shpreha. Nëse do isha, po të isha 1 milion dollar, po të isha në Gjermani, po të kisha këtë lloj makine, unë do isha i lumtur. Po të, dhe kjo s'ndodh asnjëherë. Ose ish dosh. Ish dosh unë vitin e kaluam, ish dorës para 5 vjetëve, ish dorës edhe ne besim nat ishullin e një dite. Një ditë është dorës tonë me bu kështu, se një ditë do ta bëj unë këtë kështu, dhe ai ishulli një ditë mblidhen të gjithë njerëzit aty dhe pastaj ajo është ajo jetesa mediokre e cila na vjen si shpërblem. Yes. Ishulli një ditë dhe ishulli satë. Satë mbaroj këtë, do bëj këtë. Sa të më sjelli mua ajo këtë veshjen, apo këtë dhuratën, apo këtë gjërë, unë do bëj këtë. Sa të. Ja këto dy ishu që neve nuk në një mesë për para, në blokojnë. Edhe diçka kisha dorësht me shtu për njerëz të cilët në ndjekin, por besoj edhe njerëz tjertë të cilët do të ashojnë lajfin, nga se besoj që ki me rujt këtë lajf. Po, do të arruaj edhe do të anëzjerë edhe në YouTube edhe të kanal. Ok, shumë nice se ka informacione shumë të rëndësishme për njerëz. Unë shoh shumë trajner motivues që treguen se sa duhet ne me fol me veten, me qenë mirë njerëz, me shpreh afirmime, të ndryshme. Por kot është njerëz, shpreh sa dush afirmim, e shpreh sa dush të gjitha ato kërkesa, dëshirat, shkruajnë letër, verin mur, bën që do gjo, po nuk morët vetë prim, po nuk u zgjuat nga kultuku, nga karigja aty ku je, për të veprua, kot, asgjë nuk vjen dhurat, asgjë nuk na vjen ashtu si dhurat, për që do gjë duhet shumë kosto, shumë kohë, shumë sakrificë, familje, për që do gjë duhet shtë paguash në këtë jetë. Për ndryshe, jetën që kemi, aty ku jemi, është pikrisht falë veprimeve të cilat ne i bëjmë apo nuk i bëjmë. Exakt. E këtë shumë mirë, sepse nga njerë këtë punën e motivimit, njerëzit e keq kuptojnë dhe thonë, motivuar, jam shumë pozitiv, flas pozitiv, jam pozitiv, dhe aksionit zero. Një nga trajnimet e Vasilit, në kam ligjuar dhe kam dhasë në vesh, ku thuhet që motivimi nuk është strategji. Edhe njerëzit do kenë sukses, jam i motivuar, do kenë sukses, jam kështu, jam happy. Motivimi nuk është strategji për sukses. Motivimi është pa për të fut. I çik. Fut, po kaq mbaroj. Pa për të zgjuti me një mood, me një, si thojmë, shqip këtë fjallën mood, me një... Ndjesi pozitive. Ndjesi që ti ta fillosh ditën, ha? Eksakt. Por që kam pra pasoj, është e gjitha, është veprim. Veprim. Edhe kontakt me njerëz, edhe kujdes ndaj njerëzve, edhe rjetizim, se njerëzit e sukseshëm sot ndërtojnë rjetë, ata tjertë
Mendojnë vetëm me ndajt me ata që kanë ndajt gjithmonë, kanë qëndru gjithmonë. Kështu që ju duhet sa më shumë të zgjeroni rjetin e juj, rjetin e njerëzve me të cilët mund të bëni biznes edhe me të cilët mund të zhvilloheni. Do të thotë, kur ti zhvillohesh, ti mund të bësh edhe biznes. Unë shpesh në trajnimet e mia, Ermir, kur mbaj, edhe tash po e shoh që edhe ti ke fillu trajnime edhe kjo po më gëzon shumë, edhe ka njerëz se çfarë të marrin nga ju, jam shumë e sigurt, sepse jeni njëri i cili je zhvillu, edhe i cili ndalon zhvillimin kur. Se realisht ne jemi nxans, që se nuk dona me vendos veten që nxas për gjithë jetën, atëre normal që nuk mund të jesh i karikuar me informacionin e ri. Dhe ajo se çfarë marri njerëzin trajnim, nuk është vetëm një hurit të cilat i merrin nga trajneri, por është ajo energjia që është në mëngjes kur hyni aty. Ju kur hyni në një trajnim, ju nuk deli më i njëjti. Pse? Pse në bagazhin e juj, le që keni një huri më shumë, por ju tani keni në listën e kontakteve edhe 20 njerëz më shumë. Exact. Ata njerëz mund të jenë partner biznesi, partner jete, mund të jenë blerës të juj. Kalosh një aventur, mund t'i kesh me të cilët të kalosh një avën, mish me të cilët mund të ndosh një uritë të tuja, po të njëtën kohë të ndojnë të ata me ty, do të thot, trajnimet bëjmë mrekulli në këtë aspekt. Se trajnimet bëjmë një shkop magjik, edhe tash, ha mo, qëfar ka kjo për të më folë, me që ka marë kjo që 10 vjetë, po ju, nuk kaja, nuk më sta mendoj në atë kontekst. Po, që, unë të vogë në filloj trajnime, dhe filloj gjithmonë me tre fjallet më të rezikshme në planet. E di unë këtë. E, mos më thuj mu dhe e di unë këtë. Dhe janë tre fjallet dhe cilë të blokojnë ty dhe nuk të lënë të decës për para. Sepse sot nuk vuaj për e di unë këtë, qarë di. Trajnime nuk janë për të thënë të gjera të reja, ose gjera që mrekulli sekreti nga ato që ka artu nga lartë. Ty trajnimet të qënë të orientojnë fokusin, dhe ajo që është më kërësori, ajo është që sot nuk vlerësoha qëfarë di, sot i di Google i gjitha, sot i di inteligenta artificiale i gjitha, puna qarë bëndi në ato që di, sa shpesh i bëndi ato që di, se e kam bërë njeru, këtë target e më shumë me një anale bëjë më, po hëmë është atori, si e me target, e, po një anale kemi në tashi, nuk rëzëndë, dhe një ere, bëjmë në në këtë, edhe e treta, më kërësoria si e bën atë që e bën sa për thënë, apo e bën në një lloj forme që njerëzit, kur të shofin ty të mahniten nga mënyra se si ti e bën, edhe wow, ki që ka mjeshtë, ki që ka zanaci, ki që ka profesionit. Dhe, trajnimet që ti e the shumë bukur në lidhje me networkun, me njerëzit, me kohën që ti kalon, është sepse ti orienton vëmendjen tënde dhe thua, "Hey, shiko, nja dy gjona për i bëjmë, nja dy gjera po ja blendë dhe po qaj. Rjeti juaj është pasuria juaj. Kjo është... Sa ke njerëz që i kin list që nje, qaj është pasuria jote. Sa ke numra njerëzve të rësishëm në celularin tëndë për pos fotografive, do të thotë, aq vlenë ti, aq pasuri ke. Do të thotë, është vetëm pasuri kapitale, pasuri në bankomatë. Dhe kështu pasuri palushme, por jo pasuri kryesore jo njerëzit. Njerëzit, e vërtet, shumë vërtet. Ti tek trajnimet e tua, si dhe pranë në lidhje me klientin, do me dhe në ti bën edhe kështu feedback session mas një muaj, merë në pyetje? Po, bëjmë një loj monitorimi të cilësisë të trajnimit. Jo fiks në bas një muaj, por mund të jetë 2 muaj, mund të kalojnë edhe 3 muaj. Mund të bëhet edhe ndoshta si lloj mistering, shopping, ashtu varësisht nga kompania. Por kryesisht bëjmë edhe lloj monitorimi, kur ne i pyesim njerëzit eksperiencat edhe ajo se çka ka shërbyer nga trajnimi në punën e tyre. Dhe thot, ose qka kanë zhvilluar edhe më shumë se atë qka kanë mësuar në trajnim. Dhe thot, kjo është diçka që neve në alë në kontakt me njerëzit, përsëri këthemi të njerëzit, përsëri këthemi të mardënja. Ti dhe shkëpenti që të kanë bërë më shumë të pjesë e trajnimit në bas 3 muaj, në bas 2 muaj?
Çfarë komplimentit kanë bërë klientët në bazë 3-4 muaj shkurti ke bërë feedback session? Komplimenti mas shumëti që më bëjnë është që ti na ke, ndryshu mendsinë për punën. Që kjo më pëlqen shumë. Se une jëmë shku në punë veç për një pagë, edhe momenti që këmë bajt trajnimin me ty, une këmë kuptu që une mui me bo ma shumë punën te. Edhe që ata kanë fillu me bo ma shumë, kompania ka kriju të ardhura ma shumë. Wow, gjigande, gjigande, fantastike. Ja, kjo është misioni punës ta që njerëzve une mi u ndryshu mendsinë për punën. Në qovë se punën e shojnë vetëm punë, ole, punë. Pojnë për me marrë një pagë, atëherë une mu mi u thonë që e kam shumëzu vetën me një zero të madhe. Po, në qovë se shkojnë në punë, se çdo ditë jetës të në kanë me taku njerëz, të mrekullueshëm, njerëz të jashtëzakonshëm, kanë më njoft, kanë më njoft njerëz, kanë me kontribu pavarësisht me çfarë do lloj produkti, se unë ku shkoj, unë mbaj ndoshta trajnim, kërkoj me misjellë dhe mirëmbajtësit e kompanisë. Ata që ditën ata, thëmë jo, këto e keni falas, ju lutem mi sillni edhe mirëmbajtësit, ju lutem ma sillni edhe sigurimin. Wow, mbesin. Po, këto e keni falas për me. Pse unë se prej tyre fillon çdo gjë. Në vërtet. Shumë bukur, shumë bukur. Jo është. Tek trajnimi fundit që bëra, ishte një kompani gjë e madhe, gjë turnover i lartë. Edhe tha, mbas trajnimit, neve mbas një muaj ata, neve tham, mbas një muaj do marrin 5-6 veta se ishin gjë të ngarkuar, ishin po themi ditë. Do të thënë trajnim pun. Pra, për feedback mos ti lodhim, kush të dojë të vitë të vëtën, po nuk do asho, edhe marim vetëm ato, marim vetëm më kresorët, ose drejtusit. Dhe kur shkoj në feedback sesh, kishin arë gjithë edhe, wow, dhe një ndër gjëra që ajo funksionoi më së shumë ti, ishte lidhja e departamenteve, të vëtën, këtë e ka marë direkte nga kjo kompania, dhe që e ka Marius, e ka një mikuim, edhe ata më thanë, edhe këta e kam vazhë në vesh. E mirë dha, neve dha, ishin su që të ndanim punën, dhe vëllën punën, pa onë, kolegun e shifshim su që ndanim qatin. Ti ke punën pate, ku kam punën time, ndajmë qatin, pasë ndajmë tavoline në punës. Dhe në basë trajnimi filloj kjo puna e diskutimit edhe puna punës në grup, që filloj si një loj punë për të bo. E i thonë, a bëjmë një punë në grup. Mos jemi vetëm punë individuale. A të bëjmë punë në grup. A të bëjmë një kështu shkëmbim eksperiencash. A të bëjmë një ndarje klientësh. A të bëjmë një strategji për të shërbimë mirë klientësh. A të bëjmë kështu, a të bëjmë kështu dhe filloj një... Më besoj që kom trajnu njerëz dhe ata serioz njerëz. Shumë serioz. Që janë të hekurt dhe mënyrën e qëndrimit tyre e kanë kështu tepër të mbyllur. Edhe kur kanë filluar me një aktivitet, cilin e praktikojnë trajnime, ata njerëz serioz, me aq qëndrim të mbyllur, ndryshojnë tërësisht dhe madje fillojnë edhe të qojnë. Kjo ka qenë kjo është diçka një wow që ka unë për rëndësishëm tani kur e mendoj se sa njerëz jemi të mbyllur edhe kemi por përsëri brenda jemi njerëz, kemi diçka, kemi ndjenja, kemi emocione. Dhe aty fillun me njoft njëri tjetrin koleg në trajnim. Tha unë e kam këtë koleg që 10 vite unë nuk e kam njoft. E këtë Shiko se çfarë bëjnë trajnimet dhe për shembull kompanit nuk e kuptojnë që nëse do ti me pas një punëtor profitabil, ti duhesh një herë me kuptu brendsinë e ti, me kuptu kush është ai, me kuptu çfarë valli ka, pse ai nuk po jep maksimumin. Edhe kur e shet atë moment është diçka wow. Ju keni pas nevojë urgjente për trajnim. Fantastike. Ky trajnim, një ndër gjërat e trajnimit është skuadra e shikon kolegun, kolegen e shikon në një dimension tjetër.
edhe ndryshe nga një rutina punës, kur ti i bën ato pyetjet e tua psikologjike, ti çon në një boss tjetër, edhe për shembull kolegun çfarë ëndra ke ti, çfarë dëshirë ke ti, çfarë i bie shpesh ti ta pyesësh. Ata me njëri tjetrin, ëh, domethënë vetëm në për tilla ambiente që punën, në për të tilla ambiente trajnimesh mund të bëj pyetje. Ose merë ca përgjigje kështu interesantë të fare, që, wow, përte. Një nxitje të madhe që unë japë stafit në trajnime, ishte që syno karierë, do me dhe syno që të bosh shef, syno që të bosh ortak me pronarin, syno më lartë. Në qovë dhe se ti je aty ku je, sepse përgjithsisht është ky mentaliteti që na paguajnë pak, na paguajnë, tregoni me i teknik me boj lekë. Gati, ja, një sekundë se erdha. momenti që njerëzit të gjikohë se ne na paguajnë pak edhe na paguajnë, na shëzojnë, dhe na bëjnë, unë një bëjnë vetëm dy pytje, dhe i thëmë, më falë, a ke mund ti me gjithë një punë që paguash më shumë? Jo, thot, nuk kam vënd punën. Okej, okay. Dyta, të ka vënd njëri për të letën kokë që të rishë të mpe? Jo, dhe këtë. Arsye që ti paguesh me këtë rokë që ke, në atë pozicion punë që ke, është si pasojë asaj që ti ke vendosë, është biznes. Në qovë se unë vendosë që të blej këtë fjetoren të ka jo kancelaria, unë bëj biznes edhe dhe unë do blej të shërbim dhe kashë. Për këtë çmim që është edhe për këtë cilësi që ka. E njëjta gjë është në procesin e punësimit, nëse ti ke rënë dakord ke për një kontratë me ato kushtet e punës që ti ke rënë dakord, është biznes. Blerje, shitje, ti po shet punën tënde, orët e punës, kohën. Zakonisht nuk sugjeroj që të çesin kohën, sugjeroj që të çesin rezultatet, por ky është trajnim tjetër. Dhe ti ke shitur, ke bërë kontratën me plot vullnetin tënd të mirë për ta bërë. Dhe tani ti nuk duhet të ankohesh na paguajnë pak, na paguajnë keq, na shpenzojnë. Na bëjnë, po ti thuaj, "Ore, si trite mund detyr?" Më thuaj ti një pronar biznesi që do të doj që të mbaj ty në atë pozicion që ke dhe nuk do të rrisi në detyrë. Të gjithë pronarë, të paktën ata që njohun të gjithë pronarët e biznesit, duan që stafi të rritet në detyrë. Por stafi, disa, përgjithsisht, janë të mbejt, nuk du në një, në dhe dhe pe, ora të shqit, e këtë qovë për novellën, në të kilo për verë, rrimë të shqit me e të punë. Harojmë edhe koha dhe kompanijër mirë që nuk kanë hapsit për më rritë në pozitë. Shambull, nuk, jo në degë, jo në ndegë, pastaj nuk ka hapsir aty që të rritët në pozitë, sepse ajo dega kryesore i ka degë në përkret shambull për marë Kosovën ose Shqiprinë dhe ato pozita jo. Do thotë, duhet me vdek menageri për me marë pozitën e ti. Por nuk është shenca... E kape shumë mirë, qa këshilë e? E, nuk o, që tash du me e kësh këshilë, sepse e, mu ndërgjith me njëra me këto që bisedu. Nuk është shenca që ne të marim pozitën e një udhetsi, apo të rritën pozitë. Por esenca është të bësh më i miri fushës tuaj, të bësh më i miri në fushën tënde që të kërkojnë të gjithë ty. Kjo është ajo, unë kur nuk kom luftu për një pozitë, pse ajo nuk më ka bo mu njëri, po pozitën që kom qenë, kom pas dëshirë me qenë më e mira, më e kërkuara dhe kjo kunaj shpërblimi më i madhë. Dhe thot, mos më jefti mu pozitë titull edhe ditën e mirë, po më jef fuqit, leadershipit, liderit edhe të grupit, pse jo? Kjo është ajo. Jo, dakord jam me ty unë te kjo pjesa e kësaj gjës që jo çdo kompani ta jep mundësinë e promovimit. Nuk ka kompani që nuk kanë shumë mundësi. Unë për shembull kam shumë kompani që kam trajnuar që për një nuk kanë punë thëm, edhe në qofsh mirëmbajtës, bëhu mirëmbajtës më i miri që ti diçka po sjell ndryshe në kompaninë tënde që ajo ka më shku diku në anvesh. Ajo ka më ndëgju dikush për ty. Po ti ke më qenë më i miri dhe më i kërkuari për fushën tënde. A nuk është gjaja më e mirë? Shi të t'jap një kundra shëmbu, sepse këtu nuk jam t'akord me ty. Okay. Ishte të sekretare, kompanije. Edhe, shkojnë një trajnim për shqitje, edhe dha, ore dha, kjo nuk funksionon dha, sepse rroga ime, tha,
është këtu dhe nuk mund rritet. Trajnimi për shiljet ishte, ajde rrit rogën tate. Ajde, dy kisho rogën. Edhe da, nuk është edhe se për sekretare, da, ky është çmimi tregut, unë ku doj që t'ikin, në qatë do loj kompanije, që t'ikin, ky loj tregut është. Ok, da, ky po, ajde provoj, e, se këtu da si dalim të trajnimin. Unë i them, ajde bëja trajnimin, nëse ti nuk ngele shiknashur, legër të 100% mraqë. Edhe këtë da me garantit plot, me kontrat, me gjitha, dhe me dhe nuk kemi dalë këtu me gënjë njerëzit, po kemi dalë me bo biznes. Dhe regullat e biznesi për caktohen që në fillim që qarë. Dhe këtë gjë e tha dhe këtë trajneri. Edhe e tha, hajde këtë trajnimi, tha, po së në pëlqeu, problem, nërprite e lërë, të kemë bekën e tjerë. E filloj shumë skeptike kjo sekretarja, sepse tha që nuk është këtë trajnim për mua, tha unë, thot, në fatë për shprejnë, po krasim që të shri për në shofi njëzi, një copë sekretarja, nuk është e jam me drejtoreshe madhe dhe gjë. Ditën e parë shumë negative, ditën e dytë negative, ditën e tretë pak negative, ditën e katërt, ditën e pestë, pastaj filloi duke ndryshuar këndin e shikimit dhe filloi të vështronte shefin. Kaluan të shefin dhe të studion të qapune për të shefin. Vurire që shefin bënd të disa pun të cila nuk do të di bënd të fare. Po fare më nuk do të fare. Por ishte i detyrume i bëndë se s'kishtë të kështja bënd. A dhe e tha, shiko shef, tha, unë e shodha edhe kjo puna që zeshë ishte përgjigje i mileve. Të meri me i matë që gjithë shefat kanë është i këtejnë përgjigje i mileve. Të merë. Edhe thot, shiko, do të unë e shumë që ti s'ke qenë me këtë përgjigje i mili në njerëzë dhe unë mund t'a bëjë për ty. Se e qefi, vërtet, thot, ti mund t'a bësh të gjë? Po, e thot, okej. Thot, po, si mund t'a bësh këtë gjë, ja të goj, okej, thot, bëjë, thot, do më të fisho strokën. Dhe nuk e të fishoja 50% e do të dhaj edhe, ajo e rritë e rogën e dhe. Po, më kesh kuptove, po ti bësh më i miri në fushën tënde, po kur ti fillon më bo më i mirë, do më thonë ti fillon edhe kërkon edhe ma shumë mësi, ma shumë shef, ma shumë i pojvosh më shumë, i përfshim më shumë. Përra? Je i përfshim më shumë, shef më shumë, kjo është ajo ideja. Po, për shumë, se unë kam shqitjen edhe marketingu të cilët janë trampolina, dhe shqitjen më i mirë në shumë kompanjës pronari. Të përthënë, që se do me ditë të kushë shqitë me mirë bëndër, pronari. A i bënë nami. Shqipësat, ose, më sakt, unë promovoj gjithmonë, synoj të ekstafi, promovimi që ti, la, rritëm dhe ty, rritur. Në që se ti e një shqitës shumë i mirë, ose e një mirë mbajtës, një pastruse, një mbajtës shumë i mirë, atere, ti duke u rritur në cilësi edhe në duke përmë mirë punë, ti kërko që të bësh atë delegimin e punëve dhe të bësh një tjetër si vetja. Duke për... Unë e kam këtë pikë shumë të dopte këtë pjesa e mirëmbajtësve, sepse nuk ju them kur pastruës. Ata janë inxhinier të pastërtisë. Edhe kur ju them, ju jeni, kuptojeni një gjë, ju jeni inxhinier të pastërtisë, atyre fillon një farë vetbesimi, vap, kratë fillojmë ju. E sakt. Kaq, ti, vetë në talë ti ndryshon njërën, mendimi ti, edhe kur i them inxhinier, a, i them, ti duhet të kuptosh se si funksionon vendi këtu. Unë do të them tani një gjo shumë bukur, se këto e përdorin trajnime, po për endoj me ju. Shkon presidenti Shteteve të Bashkuarat Amerikës me vizitu NASA. Edhe kur hynë në hollin e NASA-s, e shef një mirëmbajtës të pastru me atë shkopin. Edhe i afrohet dhe ja vendos dorën edhe i thot, qëfar bën, quni ti këtu. A i shikon presidentin në sy, në kokra syve dhe i thot, jemi duke u munduar të dërgojmë dikën bën kështu, lartë, në hënë. Dhe thot, atëre kanë qenë pregaditit e para që me atëru ai objekti i pari në asës në hënë. Dhe thot, qëfar ka thënë mirëmbajtësi? Mirëmbajtësi, apo a gjenë që themu në inxhinier të pasërtis, a i ka thënë një vizion të kompanisë ti. Okay. Ta e kanë bjell foren në kokën e ti dhe aj nuk e shë vetën më si mirëmbajtës. Mi thonë të ashaj presidentit, po a e shëf marrone këtë e kam ndorë, unë pastroj, nuk bëj asë gjë më shumë. Por jo, aj ka të regu misionin, vizionin e kompanisë. Shumë e sakë, shumë e bugë, fantastike.
Edhe kjo është prima skuadrës e lidhe e grupit, që gjithë jemi për një mision. Mision, që ma të tipin, ta që ma të lakë. Edhe shumë bukur. Përgjithsisht në rolet shqitjes edhe të... O, oh, e reagroni, përshëndet e reagroni. Përgjithsisht të gjithë kompanit duan që të zjeron, duan të rriten. Qofse unë jam me i miri këtu në Tiranë, atëherë duhet të hapë edhe një dyqan tjetër në Durrës, duhet të hapë një tjetër në Fierë, duhet të hapë një në Kosovë, duhet të hapë një. Dhe në qoftë se ti ke dëshirën për të rritur, për të zhvilluar, ti bësh ortak me pronarin të atë. Nga dhe i du, e shiko, ma le mu këtë pikën se ta sjeroju. Ma le këtë dhe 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 mundësisë për trip të ardhurat edhe për të zhvilluar që ka gjithmonë mundësi për përmirësi. Pastaj tek pjesa jote patjetër që po, sepse është ajo prima ekipit që edhe pastrues ti je prap inxhinier ti je mirëmbajtje. Prap deri pa do të jesh pjesë e misionit të kompanisë sepse është ajo puna që një mision ka nevojë për lloj-lloj për gjithë pozicionet. Jo vetëm për kemi skuadrën në jetë, po nuk duam atëre një halk në qofë se është këputet, e thotë edhe Zotri Vasilnoaqi, në qofë se një halk nuk funksionon mirë, i gjithë sistemi bie. Bie, komplet, komplet, komplet. Dhe neve nuk kemi nevojë për të fituar atë futbolin, ndeshjen, nuk kemi nevojë vetëm për sulmuesa, po kemi nevojë edhe për mbrojtësa, kemi nevojë edhe për mesushar dhe për portier. Po në... Imi për një mision. Kukur, bukur, mirë, mirë, na këtë, u knaqëm, mino, unë nuk e di, unë nuk knaqëm shumë, e shio, a shumë. Disi, edhe unë, e marë malë. E të improvizu. E kemi përkuar mirë. Mirë dhe adoli. Nuk e di për pjesën e trajnimeve të tua, qëfar libri në sugjeronë, se qa kursi në sugjeronë, se qa trajneri në sugjeronë? Qëfar trajneri për të ndjekur, në komendonë? Po, libra, trainer. Okej, për libra, unë e thash, kryesisht, varet se në qëfar kohë jetë, ose në qëfar situatet jetës jetë, ka shumë rëndësi edhe për zgjedhja e librave. Në qëfë se je kiroa nga motivi, të të bëjnë ndë një libra që të ngrisë motivin tënë. Në qëfë se të duhet ide për të zhvillu shqitjen, atëre ti duhesh direkt në te me hy edhe duhesh me gjithë trajnera po shkrimtarët, librash që e shtjelojnë pikrisht atë qështje. Sot, libra keni pa fond. Sot, në gjuhën angleze, po vlas, unë mund t'i dalodoj pa pagesë cilin do libra në botë që egziston që është dalë ma i rrë, unë e mund me dalodu sot me pas falas. Po tash, përsa i përket librave në gjuhën Shqipe, ka të autorve të ndryshëm. Ka të Gran Cardone e ka një përdor shumë bukur në fjalorin e ti edhe në literaturën e ti, e ka një shqipe pak më agresive. Ma agresive dhe ma invazive, kështu që në qëpësën do një herë do një me shpërthyr, ju kisha sugjeru librat e Gran Cardone. Pastaj është Robin Sharma, pastaj është Zig Ziglar, është Brian Tracy që quhet edhe si baba i shitjes, ai është më i njohuri. Jim Rohn, mund pëlqejnë Jim Rohn të dëgjoj audio të ti, edhe pse ky është shumë i vjetër Jim Rohn, por të gjitha ato të cilat ky ka thënë atë ku përdore nga trajnerët që të thotë. Tony Robbins i ka të gjitha të dëgjuara nga Jim Rohn dhe Tony Robbins të gjitha i praktikon. Më beson një kohë isha fiksuar ashtë shumë që të gjeja kush është i pari, sepse këtu është kani si kur përsërit është në dhe doja të gjeja kush është i pari. Jo shumë shtirë të gjithë, edhe pse tu e së është Napoleon Hill, po edhe Napoleon Hillit ka në egzistu të tjerë, motivimi ka egzistu në shtetet e jashtme dhe këto trajnimet kanë egzistu shumë vite për para që kanë qenë ato magnetofona, kanë qenë ato plakat e zeza, ku për para ne ndëgjoni muzikë, ndërsa këta të huajt jashtë vendosin trajnimin aty dhe ndëgjoni trajnimin. E shini sa kohë për para kanë egzistu trajnime, ndërsa tani kjo si fushë rete ne
është duke u zhvilluar dhe unë jam shumë mirë njohë se të gjithë atyre që jam duke kontribu në mënyrë atyre për ti vetisu njerëzit për pavarësisht se çfarë fushë. Po kush don dhe si don, ai e gjen edhe trajnerin e përshtatshëm për veten e tij. Papa. Unë e kisha ligju shumë të Jim Rohn, edhe e kisha ëndër që ta lexoja dhe ta studioja. Edhe më së fundi erdhi koha. Edhe tash po e studioja atë dhe është libër gjigant. Por i qëndroj 100% fjalës që ti the që në qëse do të më pyse se qarë libri të lezoj, apo qarë autorit të studioj, pytja pare për qatë të duhet. Në cilën fazë tjetës je, kur do të... I pyes direkt sepse mund pyesin në internet apo më pyesin trasin edhe unë i pyes në cilën fazë tjetër si. Dua pak të më tregosh për veten tënde, kështu që nëse dëshiron të jap sugjerim të duhur. Për shembull, mua libri që ma ka ndryshuar jetën, kështu total jetën, shumë kujt e ka ndryshuar kjo baba i pasur, baba i varfër, mua jo ai, po na ishte një herë një lop. Oh, really? Ai Kamil, Kamil. Edhe është bile ljopa e vizatu me aty. A se pa pamike, se pa pamike. Unë kam erë atë me një panajirë librit edhe pikrish vetëm se nga kopertina dhe nga kjo titull, aqë shumë u tërheka, të ashtë dishtë libër duhet ketë. Dhe më beso që nga i moment, unë kom thonë, kjo është fix fare që jo rasisht unë e kom kapë që të libër ndorë. Shumë burë. E puta të listat e lista ime i librave për të lexuar. Edhe një tjetër kush ma ka lëvizur djathin. Këto janë dy libra që janë shumë të hollë, janë të vegjël, edhe mund t'i pini si supë. Mund t'i pini si supë, për ju që ndoshta nuk e parapeqeni leximin, nuk dua të shkojmë në ato librat voluminoz që kur t'i shihni në pamje, filloni të krijoni një lloj antipatie për librin. Heki, përshëndetje Heki. A përshëndesim edhe Hekin se me si e kemi. Hekin e kemi gjithkund. Jam shumë dakord tek pjesa që jo të gjithë njerëzit janë njerëz që duan të lexojnë ose kanë qejf leximin ose kanë këtë kohën apo prioritetin ose nxënjen e marrin nëpërmjet leximit. Sa vjen edhe po bie shumë njerëz ajo orët që njerëzit shpenzojnë për, ose më saktë po bien njerëzit të cilët ka gjenë kohë me librat, shumë pak. Gjithmonë njerëzit e duan shkrimet dhe duan. Më sugjeron dhe një libër mua. Unë personalisht jam tipi që lexoj shumë, sepse është një mënyrë për të jetë me veten, edhe për libri që më ka ndryshuar jetën është Sekretet e Mendjes Milionere, T. Harv Eker. Është super libër, i cili ka të bëjë më shumë me... E va këtë libër edhe kom lexuar. Ai është libër gjigant dhe ai është më tepër me mindsetin se sa me lekët. Nuk ka lidhje me lekët, cash, por ka lidhje me mindsetin se si bëhen gjërat. Atë kam lexuar mbi 3. Dhe por nuk e u sugjeroj gjithë librin tim, se si ai doktori që kur vjen në për shkak me ato syzet, doktori okulisti, këtë e përdor të trajnimit të mia. Edhe kur vjen pacienti, doktori çohet dhe thotë, "Urdhro, thotë, ja, këto janë syzet fiks për ty." Mere vizhi, i gje perfekt. Kjo është gje gabuar, të se kjo një gje që mua më funksionon, nuk do të që të funksionon ty. Unë personalisht, njerëzit shumë pak lexojnë, dhe do të thonë që mos lexojnë nëse nuk lexojnë, mund të ndjekësh kurse, mund të blesh kurse online, mund të ndjekësh seminare, timen të Mimozës, të Tim Vlaj, pa tjetër, Ermalit, mund të rish me njerës që ndanë njëtën filozofi pune, dhe mundet që gjinin e mësimit, mos të rish ta kesh vetë në një gjë. Unë nuk jam tip që lexoj kështu që nuk kam kumësoj. Jo, ta shi ke mund të që edhe mund të marrësh video në anglisht, në shqip, mund të marrësh pjesë në për trajnime, në për mentorime, në për këto Zoom meeting me ekipe, dhe ti ke mënyra pa fund, ose 4-5 mënyra, loje gjinish të nëzënur. Jo të gjithë janë personat të cilët mund të përqëndrojnë në lezim. Apo janë tipa introvert, janë tipa që qenë dhe fretojnë dhe përnë. Jo, ato janë shumë, e kele, dhe e kështë ajo kam shie ju. Të gjithë juve që po në ndeshni që të dini një gjoa, që kjo bot kom i taku atyre të cilët
gjithë jetën mendojnë me qenë nxënës. Të gjithë jetën që mendojnë që ka diçka për të mësuar. Jo ata që thonë që unë di çdo gjë. Në momentin që jeni tipi personit unë di çdo gjë, fatkeqësisht ajo botë është shumë më për ju. Pse se sot prurje të reja kemi çdo ditë. Në qoftë se për një informacion është dosh 40 vjet me kalu për mund ndryshu një informacion, sot duhet vetëm 3 sekonda. 3 sekonda, bamo, prirje. Me një gisht, me një kaq, edhe kaq. E mund të mendoni tani pse mos të jemi me hap me informacionin, edhe duhet të dim se gjeneratën e re duhet ta kemi frikë, sepse gjeneratë e remë sonë shumë shpejt. Njerës të internetit, njerës të informacionit. Edhe në qëllë se ne nuk i përshtatëm i këtir informacionit, atër nuk na ka faj shteti, as qeveria, as udhëheci, as kur kusht tjetër. As kusht tjetër nuk mund të ndikoj për të na ndryshuar neve, por për pas vetës tonë. Yes, Mimi, kjo ishte një mënyra më e mirë për ta mbyllur, edhe për pas ka shku një orë i gjysë, ha? Wow, e kësha menu shumë më pak, ta shta fillojmë një erë kështu si për qefe dhe si për tesi. Mendoj që mund kemi shërbyrë sa do pak të kë personat, por... Të para më tani, kur ne tani, kjo e gjitha ishte ad hoc, e gjitha ishte pa organizim. Çdo që na rrjedhi shumë ashtu spontan, por mund të paramendoni trajnimet tona se si shkojnë. Kështu që një orë gjysmë të shkoj shumë shpejt. Po. fix. U kam të premte shumë të dil, kam atë trajnimin tim edhe përgjithsisht ma ngatrojnë ta ndërmi, ky është trajnim jetë, nuk është trajnim kështu shitjesh. Edhe them unë shitjes në mënyrë jetese është jetë, edhe kështu që kush do të vijë është mirë prit. Mim, të falenderoj shumë për takimin edhe për prin edhe dijen që ndave dhe shivemi në maja, shivemi shumë shvet. I në projekte të rodhe, se do të bëjmë shumë projekte bashkë. Yes, në shumë prejsi. Thank you, dhe së ty dhe gjithë stafin të uaj. Ajde, në përpafshim, natër. Përpafshim. Oh, no.